Tre arsye përse duhet të nisni ditën herët çdo mëngjes. Gjumi i mëngjesit është joshës shumë i madh për shumë njerëz, por ai mund të jetë pengesa juaj më e madhe në arritjen e synimeve dhe zhvillimin e karrierës. Jeta mund të ndryshojë shumë vetëm në disa orë zgjimi më herët. Njerëzit që dëshirojnë suksesin që të arrijnë, e dinë se të ngrihen herët do të përfitojnë një herë e mirë prej saj, por shumë njerëz nuk ia dalin për këtë. Nëse keni kohë që planifikoni qëllimet, duhet të ngriheni herët. Planifikoni ditën që të arrini gjithashtu një zgjim të mirë për të pasur më shumë produktivitet. Koha më e mirë për ushtrime është mëngjesi. Mungesa e stërvitjes shkakton edhe në një sërë komplikacionesh. Nëse doni të nisni mbarë ditën, atëherë duhet të konsumoni edhe një mëngjes të shëndetshëm. Koha e ngrënies së mëngjesit duhet të jetë gjithashtu pasurimi më i madh i dietës suaj me produkte që do ju mbajnë të ngopur për më gjatë gjatë gjithë aktiviteteve tuaja.